Po du do replika me bo hoxhës. Mos luj. Mos e lem, a ban. A pranon replika jo? Si në parlament, po veç kështu muhabet me bo. Tash s'ka parlament, nuk ka problem. Po një buk Krasniqi ta nal mikrofonin. E, a bo për Ahmet, e kena prej ata, Rahmet e jena, pëtëna. E kanë shti aty në Birjan, që shke në Birjan, ha? Inshallah Allah ja ka bën asir xhenetin. E, hoxha Erolli e përmeni tha që Ramizi është dost i moçëm. Jo dost, po xhematli, a kupton. Ka dallim pi dostit edhe pi xhematlijës se dhe thot ki rahmetlia mi thonë për zgjalli se qëta i mo rahmetli ma masi i ke pru nusën te shpia mo ki po thot mi bo izmet po s'ka izmet a kupton se boshnjak thojnë ako Bog da sinko ali prilika nije a e ke ngu këtë punë e dhe thot Haxhi Ramizi e na pak ma të vogli si hoxha Ekremi dhe disa hoxhallar tjerë. Kishmi, qysh me thonë, qef të madh me shku me ngu hoxhën Muselemin, e me ngu Molla Jakupin, e me ngu hoxhën e juj këtu në shka konë pej, shka e keni në Amerikë, Rexhep Morinën, edhe do thot një elitë që kanë konë atë kohë, inshallah Allahu xhel-le xhelaluhu i shpërblen.